Durrësi ishte ndalesa e radhës e kryeministrit Rama për shpërndarjen e leve të legalizimit në zonën e Ishkënetës. Kryeministri shoqëruar dhe nga kryetari bashkisë premtoi se pas zgjedhjeve të 21 qershorit kjo zonë do të kthehet në një model zhvillimi urban dhe social. Gjatë këtij takimi nuk kanë munguar edhe batutat me banorët. Nuk jam takuar. Ose ke qenë miting, po se ke takuar? Kam qenë dhe miting. A pra. Kam qenë edhe me te. Ashtu. Ndaj edhe sot ju them, faleminderit shumë juve, stafit Aluizmit. Po pse s'ta dhanë më burr? S'ke lënë miting pa shku. Pse s'ta dhanë? Ha? Puna tyre. Puna tyre, si puna tyre. Ndosha puna jon thoj, puna jon, se ti dhe ata bashkën qen. Ndosha e lëm për sot. Ë? Ndosha e lëm për sot. Ata e lëm për sot, ë? Normal, ata mitingjet në punën. Kështu e kemi nda. Atëherë. Na tashti. Tash del rahat miting. Keni bër 6 shtëpi, ë? Pa, jo, i kemi bërë të tëra, për njerë se... Prit e puno. Jo. Për mirë, mirë ju ka dalë. Tani, mos bë, se mos bërë një shpi tjetër, një tani... Ma... Jo, jo, do marim lehet tjetër, jo, tani, kush bërë e di veti, kush konë? Pa tjetër, pa tjetër, jo, jo, i kemi... jemi me regullë, ti respektojmë me regullë. Me regullë, për regullë. Zona Ishkënetës në Durrës ka përfituar rreth 1.001 leje legalizimi, procesi cili, si pas kryeministrit, do të vijoj edhe në qytetet të tjera.